Të emailin tini të bindur që e ka shpërnda e dirama njerë. Për këto t'jesh e bindur. Dhe po të qikosh, në fillim edhe unë mendoja që vërtet mund t'ishin hakerat iranian, por çdo gjë që shpërndajnë hakerat iranian janë komplet loje e diramës për të sfokusu njerëzit nga problemet që kanë. Në këndvështrimin tim, edhe do me bërë noj tender noj një gjë për të gjasme për këtë luftën kundër krimit kibernetik. Në i kush e di disa miliona tjera që do t'i marri Rama, që do t'i përdori për fushat. Tjeni të bindur për këtë dhe... Nuk besoj që e keni seriozisht. E kam faktikisht këtë rast e kam... Ka ndërhyr edhe në sistemin e akshit, edhe të dhënave sensitive, edhe të policisë, edhe republikimin e... Po, qëfar të dhënash kanë djerë? E e-maileve të policisë, të Elidon Bendos, të ishtë drejtorit policisë. Po, ku janë këto? A janë armisht e diramos këta? Ku është Elidon Bendos sot? Ku është ishtë drejtorit policisë sot? Apsë nëzori kartën e identitetit e Lisa Spiropali. Po, asa ka problem fare Lisa Spiropali nëjë. Nuk e ka problem. Çfarë ka bërë? Kanë nxjerr rrogat e shqiptarëve që të fillojnë të merren gjithë shqiptarët, sa e ka rrogën Beti, sa e ka rrogën Monika, pse kjo e ka më pak, pse kjo e ka më shumë. Çan nxori, nxori targat e makinave. Ç'a problemi ka për targat e makinës në Amerikë ke të gjitha hyrë të dhënat edhe adresat e shtëpive. Nxori patronazhistët. Yt me rroj gjithë njerëzit patronazhistët. Domethënë që me të thonë që Beti ti shko voto kështu se ke patronazhistin. Pra, të gjitha gjërat që ai kanë nxjerr, edhe iranianët më thonë se janë gjithë grupi Edi Ramës. Më thuaj, a kanë nxjerr xhorën emailet e Edi Ramës? Çfarë emailesh ishin të Edi Ramës? Pa në një njëri në një qamet në fak me të Edi Ramës? Po, kur pas ka pas emailet e Edi Ramës? Nuk kanë nxjerr emailet me Gonigalin të Edi Ramës kë? Që janë atje në gjukat, janë prova. Pra, të gjitha këto, tashmë po fillohet, po krijohet pazli janë që Edi Rama krijon një kaos me muhabet e tavolina, sepse di shumë që ne vdesim për pak thashë theme, se jemi mesdhetar, ballkanik, thashë theme ne kemi ushqimin e përditshëm. Provojmë thashë theme, e instrumentalizon nëpërmjet mediave të veta të kapura dhe të blera, edhe vazhdon i mban shqiptarët larg problematikës, larg shpopullimit, larg pagave të ulta, larg taksave të larta, larg rrëmbimit të pronës, sepse tani kur të vi që të prishën ato pallatet e Tiranës, ato banorët e Unazës, ato banorët e Pesmajt, ato banorët e Kombinatit, nuk do shkojnë në krah të këtyre tironcave të vjetër Tiranës që nuk dolën për t'i mbrojtur. Dhe do thotë, kur më prish më shtëpia, ti s'erdhe për të ndihmuar mua, kështu që asun s'vi më tani këtu. Pra ç'a ndodh? Ai ka ndjekur politikën për ç'a dhe sundo, rrëmbe pronën, grabite pronën, jepja oligarkut, ndërton oligarku, pastron paratë e drogës, pastron paratë e rruzve.